Maratona e Tiranës është eventi më i madh sportiv në kryeqytet, por jo vetëm, i organizuar në fakt për të 8-in vit të radhazi, do të zhvillohet në 19 dhe 20 tetor. Ky kompeticion sportiv në fakt nuk është vetëm një sfidë, por një mundësi shumë e mirë financiare për garuesit, por prej vitesh në fakt po shfrytëzohet edhe për kauza të ndryshme, veçanërisht për fëmijët me aftësi ndryshe. Kem kënaqësinë në të flas të mëngjes në studio për maratonën me Mirela Koçollari, drejtore përgjithshme e promovimit të qytetit. Përshëndetje. Faleminderit gjithmonë. Nuk kënaqësit jemi bashkë për të folur për projekte të tilla që i shërbejnë shumë në fakt qytetit. Është vërtet, Iva, faleminderit shumë për ftesën edhe ndjeshmërinë që keni ndaj artit, kulturës, sportit dhe turizmit në përgjithësi, të cilat janë fusha që në fakt së fundmi në kryeqytet, po edhe në vendin tonë, janë në zhvillim sipër dhe janë një potencial shumë mirë, ajo që quhet soft power, ajo fuqia e lehtë dhe butë e cila sjell zhvillim edhe sjell ndryshim në vend. Patjetër. Ta nisim me pjesëmarrje në fakt sepse ka bërë shumë përshtypje, se është një event në fakt që gjithmonë ka pasur rritje nga viti në vit. Edhe këtë vit vjen merisi sa i përket pjesëmarrjes edhe nga komësit, por edhe në numër. Është vërtet. Në fakt është viti 8 radhazi që organizohet dhe në fakt sa më shumë kalojnë edicionet, aq më shumë konfirmohet jo vetëm kombëtarisht, por edhe ndërkombëtarisht ky event dhe kjo maraton. Çdo vit rritet numri i pjesëmarrësve dhe kjo jo vetëm për kompeticionin në vetvete, por edhe si një sebeb le të themi për të vizituar kryeqytetin, për të vizituar Shqipërinë. Këtë vit kemi arritur rreth 5.000 garues. Vitin e kaluar kanë qenë numër konsiderueshëm. Është vërtet, në fakt edhe më shumë të lumtur, sepse është një indikator dhe një tregues një pune serioze edhe një pune me dashuri për që ka pasur vëmësi shumë të mirë. Është vërtet. Kështu që janë rreth 5.000 garues, në fakt ditët e fundit u rrit edhe më shumë numri në intervistë para pak ditë tash 4500, por realisht këta 500 kanë qenë të regjistruar le të themi në last minute. Janë rreth 50 shtete, nga të gjitha kontinentet në këtë pikë, sepse kemi nga Kanadaja, nga Amerika, nga Japonia, nga Afrika, nga shtetet afrikane, nga Europa pa diskutim, sepse në fakt është edhe, le të themi, edhe pozicioni gjeografik është më i favorshëm. Më i favorshëm, kështu që dhe janë të huajt këtë vit, vitin e kaluar kanë qenë diku te 600, e pak këtë vit janë 1100, 1200. Kështu që është gjithmonë në rritje edhe numri i të huajve. Kështu që nuk është vetëm maratona, por edhe promovimin në këtë rast. Pra, duke qenë se ka kaq shumë hilaritet le të themi komësisht ndryshme. Absolutisht. Edhe në fakt kjo përkthehet edhe në turizëm, përkthehet edhe në turizëm eventeve, që këto evente jo vetëm sportive, po dhe kulturore, janë si një karrem le të themi apo si një arsye më shumë për të marrë një bilet avioni për t'u akomoduar. Por jo vetëm, edhe për mos ta parë kryeqytetin vetëm në aspektin e themi historik dhe vizual, por edhe që ka plot aktivitete për t'u zhvilluar përgjatë qendrimit të tyre në Shqipëri. Absolutisht, ka komunitete në fakt të cilët uftojnë edhe i vënë në kalendarin e tyre vjetor maratonat. Pra, punojnë gjatë gjithë vitit, mund të shkojnë në New York, në Berlin, në Chicago, jo vetëm. Eksakt. Kështu që në fakt edhe maratona jon është kthyer le të themi ka marrë një lloj hobi nga ana profesionale shumë të mirë, sepse popularitet por edhe nga ana profesionale sepse marrin pjesë profesionistë. Pra, kategoria 42 kilometra që është full maraton janë 100% profesionistë nga e gjithë bota. Edhe shqiptarët gjithashtu, sepse është shumë e vështirë në fakt si kompeticion. Kategoria tjetër që është 21 kilometra është gjysmë maraton. Pa tjetër nuk janë detyrimisht profesionist, por janë edhe dashamirës të sportit, të cilët vrapin, nuk e lënë gjatë gjithë vitit, pra nuk bëjnë stërvitje vetëm për maratonën, por e kanë pjesë të jetës së tyre. Është 10 kilometra që është më pak e vështirë, dhe në fakt aty, siç edhe ju thatë, ka shumë grupe të cilët vrapojnë për kauza të ndryshme, ka biznese që bëjnë një kompeticion mes njëri tjetrit për pjesëmarrjen më të madhe, sepse ne do të kemi dhe një çmim për pjesëmarrjen më të madhe të biznesit sociale dhe qytetarë të ndryshëm që janë pjesë të aktivitete ndryshe si crossfit apo palesa të ndryshme që duken shumë të ngranuar për të marrë pjesë në këtë kategori le të themi. Po, sepse është edhe le të themi sfidojnë edhe veten e tyre. Patjetër. Bëjnë edhe le të themi një promovim të jetesës së shëndetshme, sepse në thelb maratona për te anës profesionale. Patjetër. Kjo është pra të jemi sa më afër sportit, të shkëputemi nga gjërat që mbasen na stresojnë. Eksakt.
Exact, exact. Kështu që në total janë 4 kategori. Janë 4 kategori, është edhe WeToo, që është për njerëzit me aftësi ndryshe që janë me karroca kryesisht, për t'i bërë pjesë, për t'i përfshirë dhe për t'i inkurajuar, sepse edhe ata kanë një lloj aftësie, le të themi, që të bëjnë edhe ata një itinerar pak më të shkurtër, është diku rreth 5 kilometra, dhe për të gjitha këto kategoritë do të kemi çmime. Që në fakt në rajon janë çmimet më të larta, edhe është kompeticioni më i shëndetshëm, le të themi. Kështu që maratona është në datë 20 tetor. Megjithatë edhe në datë 19. Eksakt. Do të ketë. Ka është një kategori që do të garoj, le të themi kështu. Në datë 19, neve gjithmonë kemi bërë një kompeticion shumë të mirë mes shkollave nëntëvjeçare, janë shkollat nëntëvjeçare, vitin e parë, viti i dytë gjimnaz, të cilët janë rreth 3000 nxënës shkollash që garojnë. Do të jetë itinerari është nga sheshi Nën Tereza te sheshi Skënderbej, dhe aty do të ketë çmimet për meshkuj dhe femra, vendi parë, vendi dytë, vendi tretë. Mund t'i dim vlerën e është simbolike, por kemi dhurata dhe këtë vit kemi dhurata të cilat janë në nevoj, le të themi edhe në dobi të rinjve dhe të fëmijëve. Do të kemi plantaret nga një sponsor, po janë gjëra të cilat duhen, edhe ndonjëherë nuk kemi. Eksakt, kështu që jemi munduar të japim një mundësi edhe të kemi disa dhurata, le të themi, që janë në dobi të fëmijëve. A ka një temë, le të themi, këtë vit si është menduar, duke se vjet ka qenë paqja, le të themi, edhe ka përkuar edhe me shumë aktivitete, le të themi, ndërkombëtare. Po, ka qenë paqja, po paqja do të thotë të qenurit bashk, do të thotë të pasur një harmoni, të pasurit një ekuilibër, dhe në fakt kurse këtë vit, dhe në fakt maratona e bën këtë në fakt, sepse na bën bashk, e konsiderojmë si një ditë feste, si një ditë të paqshme dhe të bukur me njëri tjetrin. Kështu që këtë vit është Run as One, përsëri është, le të themi, ky të qenurit bashk, edhe të qenurit një, që lidhet, le të themi, edhe me jo konfliktet, jo luftrat e kështu me radhë. Gjithë dinamikën. Eksakt. Doja të theksoja Iva në fakt, për të qenë sa më korrekt, edhe mos shkaktojmë, le të themi, hamulli dhe keqkuptime edhe jo në qytet, është në datë 20 tetor, pra është maratona e madhe. Rrugët do të bllokohen në orën 8 të mëngjesit, në orën 9 fillon gara dhe mbaron në orën 2. Dhe në këtë har kohor, ne kemi publikuar dhe itinerarin e maratonës, do të jenë të bllokuara. Pa tjetër, janë të bllokuara, një herë në vit bëhet kjo maraton, por alternativat sigurisht që janë, do të doni mirë kuptimin, edhe në fakt qytetarë ta konsideronin si një dit pa makina edhe një dit feste. Ne për gjatë itinerarit do të kemi edhe argëtime, do të njëra 8 stage, do të kete aktivitet sociale dhe artistike, besojnë për gjatë gjithë itinerarit, edhe për të inkurajuar garuesit, sepse në atë moment sforcimi e si për ka nevoj edhe për një, po për ta bërë edhe marktusë ndosha për publikun, për qytetarët, do me të ndërkoj që mund të inkurajuar dhe për të bërë të fëzlik për sportistët, le themi atë dit tjetë edhe i dit feste për gjithë qytetin. Kështu që të gjitha hartat dhe rrugët e blokuara ne kemi publikuar në rrjetet tona sociale, në website-in e bashkisë, policia shtetit, policia bashkiake, me të cilët kanë punën më të vështirë, por edhe kemi pas bashkëpunimin më të mirë për atë ditë, për të ruajtur rendin, qetësinë dhe çdo potencial, le të themi, incidenti që mund të ketë, që fal Zotit deri në këtë edicion nuk kemi pasur shqetësime. Nga ana teknike dhe siguria e atletëve është pa diskutim, kemi partner Federatën Shqiptare të Atletikës, janë të gjithë strukturat e ambulancës, gjarfiksja, policia, siç e thash, të cilët janë alert dhe është viti 8 që e bëjnë, dhe në fakt duhet edhe t'i falenderoj publikisht. Janë vullnetarët tani që gjithmonë bashkohen edhe bëhen pjesë e këtij kompeticioni. Kështu që është një ditë, le të themi, që ja vlen për të marrë pjesë, ja vlen për të qenë pjesë e festimeve, por edhe është një ditë reflektimi dhe ndërgjegjësimi për t'u shkëputur nga gjërat që na bëjnë të stresohemi, për t'u shkëputur nga gjërat që nuk janë aq të mira për
shëndetit. Un vet kam pasur një siklet shëndetësor para shumë vitesh dhe në fakt gjëja që doktorët më kanë thënë është mirë ushqimi dhe aktiviteti sportiv. Mjafton që edhe atë ditën e maratonës qytetarët të bëjnë një xhiro në këmbë, sikur 20 minuta në këmbë ta bëjnë, e kanë kryer punën e hapave, exakt. Dhe duket si gjë e vogël, por realisht duhet ta mendojmë në këtë aspekt, edhe realisht është një ilaçmë vete kjo gjë. Kështu që duhet shkëputemi nga makinat, nga bicikletat jo në fakt, por nga makinat edhe nga mjetet motorike për t'i dhënë qytetit e një frymarrje, por edhe vetë ne ta shijojmë qytetin në një klim më të mirë. Personalisht më vjen shumë mirë për vetë faktin, siç e përmenda edhe në fillim, për vetë rëndësinë që ka pasur kjo maraton ndër vite për kauza të ndryshme, siç është kanë pas, kisha mundësi në fakt në fillim të javës sa diskutonim në studio sa i përket me dy përfaqësuese të Fondacionit të Sindromës Down dhe gjithashtu edhe Lumtur Odhimbjen për që trajton le të themi fëmijët mbi adoleshencë për çrregullimin të spektrit autizmit dhe për ta ka rezultuar si një eksperiencë pozitive dhe për të mbledhur fonde dhe për të vijuar le të themi ato punën e tyre sepse nuk e kanë të lehtë. Absolut, edhe ato në kontekstin që është Shqipëria sa i përket anës ekonomike dhe për ta zhvilluar le të themi për të ndihmuar këta fëmijë. Ne vit si ka qenë bashkëpunimi me ta? Ne vit për vit jemi munduar të përqafojmë kauza të ndryshme, të përqafojmë situata të cilat kanë nevojë për t'i thënë me zë, për t'i inkurajuar dhe për t'i mbështetur. Është një moment shumë i mirë në fakt sepse ka një pjesëmarrje dhe një vëmendje shumë të madhe maratona dhe është me, realisht një arenë ku mund të gjejsëm dhe mund të ndajmë problematikat edhe të jemi pak më dëgjues ndaj këtyre zërave që mbas janë më nehije. Ne gjithmonë pjesë e sponsorizimeve të maratonës përveç faciliteteve apo dhuratave që janë mundësuar, gjithmonë i kemi dedikuar edhe një fond për të shkuar në këto kauza, siç mund të jetë sindroma Down, fëmijët me aftësi ndryshe, e kështu me radhë, edhe kompeticioni për ujtu që gjithmonë ka një çmim edhe dhurata për janë gjëra të vogla, mbase nuk e bëjnë atë diferencën aq të madhe, por duhet me marrë shembull. Jo, ndërvitë diferenca duhet... është, nëse do ta krahasonin padyshim. Jo, patjetër, por në sensin që të gjithë nëse bëjmë atë pjesën tonë të vogël, besoj që do të kontribuonte ashtu siç thua ti në një gjë dhe në një ndryshim të këtyre. Patjetër, që do t'i vlej gjithë komunitetit. Mirela në fakt ndërvitë Tirana glon le të themi për formën e aktiviteteve artistike dhe sportive. Pa dyshim që është një pyetje retorike, e ka ndihmuar shumë edhe pjesën e turizmit, sepse siç e tham, e një më shumë identitetin e këtij qyteti dhe ku kam bukur të njohësh nëpërmjet artit, njerëzve le të themi elitës. Se çdo qyteti. Në fakt jemi shumë të lumtur që vit pas viti është edhe politika edhe vizioni i kryetarit bashkisë që artin dhe kulturën, sportin dhe turizmin nuk e shikon më si një gjë mënjan edhe në ersir, sepse në fakt po të mendojmë se vitit ikim dhe harrojmë para 10 viteve, kur unë kam qenë edhe drejtues si turizmit, ne në Tiranë kemi pas rreth 200.000 turist. Tani flasim për shifra dhe atëherë kur nuk e mendonim, ose më sakt ishim pak skeptik që Tirana apo Shqipëria do të ktheshe në një epiqendër të turizmit në rajon. Por, kjo nuk është rastësishme, sepse ne që atëherë kemi filluar të punojmë. Turizmi nuk është vetëm promovim edhe event, por është investim si fizik, por edhe politik në zhvillimin dhe në progresin e një vendi. Pra është janë edhe rrugët, janë edhe ndërtesat, është edhe pastrimi, është edhe gjelbërimi, të gjitha këto komponent e bëjnë Tiranën dhe kryeqytetin shumë atraktiv. Eventet pa diskutim që janë një element i rëndësishëm, sepse qytete apo qendra historike apo muze apo galeri kemi parë dhe shohim shpesh në gjithë Europën. Por Tirana ka disa të veçanta të veta dhe kjo eksperienca e eventeve që ndodh në Tiranë është një gjë e veçantë, harmonia fetare siç e kemi thënë, kulinaria, distanca e shkurtër e Tiranës në fakt me gjithë destinacionet e Europës, lehtësia e linjave aerore low cost e kështu me radhë. Që janë gjithë disa faktorë që kanë ndikuar në atë që bën turizmin sot në kryeqytet. Dhe duke qenë se edhe 2 muaj e gjysmë mund të themi e përmbyllin këtë vit për cilin ne në fakt kemi shpresuar shumë sa i përket pjesës së turizmit. Si mund konsiderohet për kryeqytetin? Në fakt është ka qenë një vit fantastik
Jo vetëm për numrat edhe shifrat që kemi parë, por ne kemi feedback edhe jemi në kontakt të drejt për drejt me bizneset, me guida turistike, dhe realisht numri është gjithmonë në rritje. Mua nuk më duket si 2 muaj dhe më përfundon viti, në sensim viti turistik, por realisht unë po shikoj edhe më shumë në periudhën që tani është edhe pak më freskët, ka edhe më shumë më duket në sheshin Skënderbe, mjafton të shikoni ka grupe pa fund, kryqë është një vit, ka që një vit fantastik. Edhe shtrirja, atë që kemë diskutuar gjithmonë. Që a mundet të arrije në Shqipëri, natyrisht në Tiranë, që ka turizëm për gjatë gjithë vitit. Po. Dhe po ndodh. Po në fakt unë do të paraprija dhe do të thoja edhe për 2025-ën, Tirana do të jetë kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogut, është një titull që kemi fituar nga Unioni për Mesdheun, janë rreth 42 shtete, të cilat është një platformë e cila kanë vitet për pjesën e bashkëpunimit, është një union që merret me shumë tema, por këtë vit për herë të parë japin këtë tituj dy vendeve, që është Tirana për pjesën veriore të Mesdheut dhe Aleksandrisë e Egjiptit për pjesën jugore. Që do të ketë më shumë aktivitete. Do të ketë më shumë aktivitete, do të ketë më shumë shkëmbime, do të ketë më shumë dialog mes qyteteve, por edhe e shohin kjo ka qenë është një jahon duke filluar që nga kryeqyteti i rinis, qyteti i sportit, këto dy tituj realisht kanë dhënë një feedback, realisht kanë kthyer vëmendje dhe është bërë një promovim fantastik dhe ne që këtë vit kemi pasur kërkesa të shumë kompanive, organizatave për të qenë dhe për të organizuar qoftë asamblen e tyre vjetore. Për shembull do të kemi Analin Foundation në Qershor, në majën Qershor, do të ketë asamblen e tyre më të rëndësishme që do të zhvillojnë në Tiranë, sepse e din që kemi titullin, e din që Tirana është në zhvillim e sipër, e din që do të ketë një kalendar aktivitete fantastike. Shihet nga ta si një qytet me potencial për zhvilluar aktivitete botërore. Që tani Walk 21 para dy ditësh, një vit të ngjeshur. Para dy ditësh në Portugali, Tirana mori stafetën për të organizuar le të themi konferencën më të rëndësishme mes ekspertëve dhe profesorëve që lidhet me pjesën e mobilitetit, e pjesës së biçikletave, pedonaleve, etj, që është një network botror i cili në vitin që vjen do organizojnë në Tiranë. Kështu që janë disa gjëra të cilat realisht jo më koti kanë tërhequr vëmendjen dhe kjo lidhet drejt për drejtë me turizmin, se do të thotë do të vinë 500-600 pjesëmarrës, po do të akomodohen diku, do të konsumojnë një vakë. Është lidhur drejt për drejtë me ekonominë dhe gjithçka. Është një zhvillim ekonomik dhe turistik. Megjithatë, atë urojmë një vit me plot të gjyra të bukura dhe projekte na pret, që besoj shumë për tyre do të kemi mundësi të diskutojmë edhe në studio. Mirela, të falenderoj shumë gjithmonë kënaqësi dhe shumë suksese të shtunën, veçanërisht të dielën që do të jetë edhe e shtrirë pjesa le të themi më e madhe e garës së maratonës. Faleminderit shumë edhe ditën e mbarë.